بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجتها لفديت فلندريم وتيان بتم بار الله سبحانه وتعالى زوتين تونة فلندرويم بريتي فعل ذا أذيم كركويم درس صلوات ذا سلامت برشنديت متبغاتا متبلوتا ببنغمبرين تونة داشو محمد عليه الصلاة والسلام شوكو وتتي فاميلة ستي ذا جدا مسلماني تلين ديك روغن تي متميرا درن ديتن افوند تكسبوتا. Të ndëruar gjëmatlit, të ndëruar vlezër, dhe të vazhdojmë të ndajmë disa minuta para khutbës së gjumas, duke shfletuar nga libri i Zotit, nga suneti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të shëshruara me shpjegime dhe elaborime të dietarëve të muslimanë. Dhe të vazhdojmë me lejnë e Zotit subhanahu wa ta'ala që t'i numrojmë dhe t'i rëndisim pasojat dhe të këqijat që kanë gjunahët, mëkatët, dhe gjërat të cilat i pëson robi nëse ai i shkel kufit e Zotit subhanahu wa ta'ala. Kufit e Zotit janë farzët edhe haramat, bërja dhe kryerja e detyrave edhe mos shkelja e harameve. Kjo janë domodin ato çka ne kemi për qëllim shkelje. Kur njeriu e lën një farz apo e shkel një haram, këtu rrezikon që Allahu Gjellë Gjellalu të ndëshkon me pasoja në dynja edhe në akhire. Përmendëm në ligjëratët e kaluara diçkan nga pasojat, e sot do të vazhdoj me lejnë Allahu të bare kjo e tela që të përmendim e diçka tjetër nga pasojat e gjunaheve dhe pasojat e mëkateve. Prej pasojave të cilat vinë si rezultat i gjunahit, si rezultat i mëkateve, si rezultat i në përkëmbjes së urdrave të Allahut dhe të pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam, është ajo që dietarët e quajnë se gjunaçari, dhe ai i cili bën shumë gjunahe, i shkulet nga zemra shikimi i keq i gjunaheve dhe i kalon gjunahin në adet dhe tradit. Dhe kjo është prej pasojave të gjunaheve. Ço do të thonë kjo? Do të thonë se njeriu i cili bën shumë gjuna, Allahu xhele xhelalu i shkulet pi zemre ajo pasqyra e cila ja lexon se gjunajo i keq, derisa i humbot ketë dhe e shasit mirë. Dhe me kalimin e kohës gjunahi i bëhet traditë e tij, karakteri i tij, adeti i tij, normaliteti i tij. Kur të kalojë normalitet gjunaja, atëherë jepet urdhër që Allahu xhele xhelalu më zbrit ndëshkimin. Andaj kjo është një pasojë e keqe e gjunahit që njeriu t'ia largon, ia largon të shikuarit e shëmtimit të gjunajt. Se shikon gjunajt të shëmtuar, nuk e shet gjunajt së oj keq, oj damshëm, o me zarar, të siel të këqia e kështëmëra. Andaj, djetarët e muslimarëve kanë thanë, e sheft atë njeri i cili bën gjuna, nuk i vjen mare pi njerëzve kur shifët në gjuna. E sheti një musliman një devotëshëm se si druhet nga gjunajt nga ana tjetër, e sheni njëri cili ban të njëtat në publik, gjërat të cilat turprohet muslimani i vërtet mi ban në privat. I shef se si ka mundësi me ndru kjo pun, nga se i ka humb shëmtia, i ka humb a i mjeti cili ledzohet me to e keqe e gjunajve. Gjithashtu e shef se kur të flasin gjunacharët, e shef se nuk e shohin të madhe, e përmen për shembull pjesën organike të trupit të turpshëm pa kurfar problemi. I përmen për shembull avretët pa kurfar problemi. I përmen gjërat e turpshme, në ndërkohë janë as nuk skuqet, as nuk e ndihen se është duke bëu diçka e cila është e keqe. Andaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam çfarë thonte? Mu nuk më ka dërguar Allahu xhella xjalaluhu fahishan mutafahisha. Unë nuk jam që përdori fjalë të liga e asë që nuk shtirën do njerë. Pra nuk, e asë në nervoz nuk përdori fjalë të liga, nuk ofendoj, nuk përmendi gjëra të tërturpshme. A dhe pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam nga turpi i madh, edhe kur pyet e ndo njëherë për ndo një dispozit fetare të grave, i a shpjegon të tërthorazi.
i a shpjegon të tërthorazi. E nëse nuk kupton të bante të spjethon të subhanallah. Pra si në kupton se unë jam të të kalzu që isho. Atëherë i drejton të gratë të gratë e veta. Shkoni vetë i gratë e mija. Pra ma se nuk po e merë vesh me tërthorazi, atëherë shko të gratë e mija dhe merë i detalët. Mirë po për nga mirë alai salatë e selam nuk don të me fol, nuk don të me fol me gjërat të cilat janë turshme. Por që e mu për nga mirë i unë sallallahu alaihi sallem, aktin pas mardhanjeve intime të burit dhe grujes, e cila pason me qfarë? Pason me gusëll. Gusëlli është përdorimi ujit në trup pas mardhanjeve intime me grujen. Për nga mirë sallam, këtë akt edhe këtë larje që e quajti inne me lma u mine lma. Shikoni këtë edep, këtë ruajtje të gjuhës, këtë ruajtje të tabiatit, ruajtje të nderit. Për një mësëm qëfar tha me të vërtet uji e bje ujin. Me të vërtet uji e bje në ujin. Pra uji cili përdoret në mardhanje intime duhet mu pasu me ujë të guslit. Pa i nuk i tha këto gusëll, mardhanje, nuk i tha. Tha ujë me ujë. Nga se ishte shumë i ndershëm sallallahu aleyhi sallem. E shefti tek njerëzit se si bije kjo kadal-kadal, tuke bo gjunaje, tuke bo gjunaje, e shef se i përmenjë kigjërat. Nësa muslimani zbam i përmenjë kigjërat. Dhe na në surën Jusuf kena model se si duhet me fol. Allahu e ka zbit një sure, në të cilën sure princesha, gruaja e princit, e ka provokue për zina Jusufin alayhi salatu wassalam. Mirë po këtë ngjarja ku sillet, ti asnjë fjalë s'e nxjerrësh kas duhet. Sepse e ka kallzu Allahu xhelal xhelal. Ti këtë merr vesh. Sa ajo e ka provokue, u ka lije, u ka ngjyrë për ata, në fund ai nuk i ka përgjigj alayhi salatu wassalam. Mirë po, a ka aty ndonjë romanc? A ka ndonjë akt që thue që tu marre? A mund është mi thanë surën Jusuf gjallit tanë apo bijes tanë e mëse ledzo se mare? Hasha u e kella. Jo, pse? Sepse e ka kazu me edep, e ka tregu Allahu ja me edep. Dhe kjo është modeli se si ne duhet të flasim. I gjenë ti më katarët se nuk ju intereson qëfar fjalë përdorin. Isha përdor fjalë të liga, me dostat vetë, me miqët vetë. Si do mos kur janë më katarë me më katarë. Nuk e kanë problem me ndirë qatë gjuhë me të cilën banë dhikër, me qatë gjuhë me përdorë fjalë të liga. Me qatë gjuhë shka dhëtë subhanallah, me qatë gjuhë të njëtë në shkone përdorë një fjalë të poshtër. Dhe kjo nuk i takon. Andaj djetarët kër i këshilonin muslimanët, që farë dhe thonin, me atë gjuhë shka e lëviz duke e thonë emnin e Zotit, mos i përmen senët e kota. Se ti me që këtë gjuhë, thuë subhanallah, si ki di gjuhë. Na për shembull i kena dy dur, e djathta dhe e majta. Me djathtë mundohemi me bo punë të paçta, me të majtë në disa punë të cilat janë pak më të liga, e që janë pastrime e kështu me radhë. Por na një gjuhë e kena. S'muna herë me ta musha, herë minë herë më zani me thonë subhanallah. Duhet me rujt gjuhën. Edhe kjo është prej pasojave të gjunaheve. Gjithashtu, prej pasojave të gjunaheve, brenda kësaj pasoje, është se krenohen me gjunahe. Pra i largohet shëmtimi edhe fillon mu krenue. O dhe kumbo që ke gjuna, a i nuk thot gjuna. E kumbo që të pun, e kumbo që të pun, e kështu me rap. Dhe kita to janë gjunahe. Dhe krenohet dhe kur mledhët me shok të vetë kalzon. Kështu të filan mramjen, në filan venin. Kambo kështu. Ju kalzon shok të vetë. Une e baj, thot. A i nuk ushja mone. Mu nuk më intereson. Dhe kitë këta e marë për kënari. Dhe kitë kjo ka thënë alej salat dhe selam, o shkak mësë me të falë Allahu Gjeli Gjelalu. Njoftimi me gjunaje, rëfimi gjunajeve, me krenari të dostat, o shkak mësë me të falë Allahu ato gjunaje. Ka thënë për nga meri johën sallallahu aleyhi sallim. A ditin që e kanë zirë imam Bukhariu. Nga për nga meri johën sallallahu aleyhi sallim, ka thënë alej salat dhe selam, kullu ummeti muafa illa al mujahirin. Ka thonë alej salatu e selam, ketë umetin tem ka me falë Allahu. Allahu në bo për këti umeti, ja Rabbel Alemin. Ketë umetin tem ka me falë Allahu. Ka thonë illa al mujahirin, posa tëre
çka dalin publik me bo gjuna. Në publik del me bo gjuna. Para kejtve del me bo gjuna. Tha alej salatu e selam, wa inne min el ijhari. Dhe dijeni se dhe që kjo tash ka me kalzu është me bo gjuna në publik, me gjithë se e ka bo sekret. Shikoni për nga mësam si e nxjerr një fotografi që me ndohet që o privat, ajo publik. Tha alej salatu e selam, ta dini se edhe prej publikimit të gjunait është edhe kjo që do të kalzoj tash. Tha alej salatu e selam, e jestur Allahu l'abde thumme yusbiha yafdahu nefse. Tha alej salatu e selam, e bën robin i gjuna, Allah i amlon, e amlon Allahu me perde, se ka pa kur kush. Qohët thot saba, edhe e korit vetën, e zbulon vetën. Thot alej salatu e selam, thot ki filani që ka bo gjuna, i drejtohet shokit vet, ja fulanu, amil tu jo me kedha, wa kedha, wa kedha. I thot o filan, do s'tit vet, pram ku mbo qështu, qështu, qështu. Fejeh ti ku nefse, wa kad bata jesturuhu rabbu. Thot alej salatu e selam, shkon e gris perdën e vet, Allah je kam lue. Dhe nga kjo adith, djetarët kanë zirë se o haram me kalzu gjunajn. Shiko farfeje, shiko farfeje e zotit e pasër, ti ke bo Allah u gjuna, a i thot mos zgabo mi kalzu kërkujna, leje veç me muhe. As një fej nuk ka qëtu, te krishter dush me kalzu ketë, si dush me ta falë. Ku qkojsh të prifti, sa gjunaj i ki, thot, qëta, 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 ketë kalzomi si dush me t'i falë. Allahu Gjellë Gjellë ka thonë, jo, haram e kimi kalzu, si ti kalzoj s'ta fali. Ti e ke bo një gjuna, s'tka pa kur kush. Zoti Gjellë Gjellë thotë, më zgabo me kalzu, leje veç me mu e ta fali. A mu shme para me nduhe, ti mi ka bu dikujna, edhe a i mi thonë, më si kalzoj kërkuj ta fali. Hiq më si kalzoj, leje ke ka bu veç ti. Kjo, Allah, kjo është Allahu Gjellë Gjellë. E bani për nga mësam haram me kalzu gjunajnë. Dhe nga shkasët me ta, me të privun nga falja e Zotit Gjellë Gjellalu, cila është, është se ti e zbulon vetë vetën. Ke ba gjuna, pëndohu të Zotit, kërkoj istighfar, falë Allahu Gjellë Gjellalu. Por jo me dalë me kalzu, jo mu krenu e Zotin arrujt, e jo me ba rëfim dhe roman, dhe mi u kalzu se shka ban tisën e ban aj. Dhe qka kalzon? Kalzon gjuna, Zotin arrujt. Andaj prej të këqijave të gjunaheve, cila është se largohet shikimi i shëmtuar për gjunahe. Filon e kriot adet, punë e marë, thot, një punë e kumbo, një kalova një nat, dërsa ajo ka dispozit e Zotit, ajo ka dispozit dhe gjikim të Zotit subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, prej pasojave të gjunaheve është se çdo gjunah, çdo mëkat është smundjen nga smundjet e popujve të kaluar. Kalon dhe ngjitet te popujt e tjerë. Andaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam kur kalon te pran popujve që janë ndëshkuar në të kaluarën, ju thon te sahabave ecni shpejt. Ec. Shpejt ec. Dhe ju thon te mos e përdorni ujin e këtyre bunarave. Deri sa disa sahabe than ja Rasulullah, i kemi morë dhe uj, i kemi bo brum, se ditëm na, para se në ma kalzut, para se me në kalzuti. Qka tha alej salat e selam? Gjune. Pse? Se e ke përdor pusin e venit ku qatë vene ka shkatru Zoti. Mëse përdor tha ta, se ta në gjitë gjunajnë. Në fund tha për nga mirë alej salat e selam, atër jepja një veç kafshëve, jepja devës. Jo ti me pije, jo ti me e pije. Pse? Sepse aj uj o morë me një bunar, në qaj bunar ka qilu të një vend që ka Zoti ka shkatru në kaluarën. Çdo gjuna që ka ne e bajmë o smundje e popujve të kaluar. Për shembu, Allahu Gjellë Gjellalu e ka përmen fjetjen runa Zot e tiruje e vlatë të tonë e bia tona. Fjetja burë me burë dhe gruje me gruje. Që tash janë qu dunjaja pesh me e bo këta normal. Allahu mos ju dhash sukses, ja rabbel alamin. Mu martu burr me burr, me u prek burr me burr, me u prek gruje me gruje.
Kjo smundje e popullit të lutit. Kjo smundje e popullit të lutit e kanë trashëgu disa njerëz dhe e kanë barë deri sot. E kanë trashëgu dhe e kanë barë sot. Kjo është smundje që bjen dënim. Kjo e hip temperaturën nalt. Kjo e idhnon Zotin Gjellë Gjellalu. Kjo e idhnon Zotin Gjellë Gjellalu. Ti duket, njerëzve ju duket një dëshira vet. Dëshira që shtu ka anuki. Kjo e idhnon Allahun, kjo e shkun tokën. Allah e ka shkun këtë popullin e lutit e ka hip qill dhe e ka përplas Gjibraili për dyti. Allahun e lusim që Allahun mos na donon për veprat që ka i vojnë kriminelet. Dhe ti largon ato smundjen nga shoqëria jon, nga shoqëria e muslimanve. Dhe ti uzon ata të tjerët. Kjo është smundja e parë. Smundja e fjetjes burrë me burrë. Gjithashtu, prej smundjeve të popujve të kaluar, e që gjuna i madhë, është shitja në pazar me mangësi. E të tëtëfuf. Wailul lil mutaffifin. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, mjerë për ata që ka masin mangët. Ja merë një dinar, ja jep për gjizëm denari. Ja merë 100 denari, ka dhëmë për 70 material. Shkon në pazar, ja mangëson. Kjo smundje është smundje e popullit Shuajbit. Shuajbi alayhi salatu wasalam, pas thirrjes në iman që e ka bërë te populli vet, çka ju ka thënë? Ka thënë: o populli jam, mos bani dallavera në pazar, se ju shkatron Zoti. Mos bani dallavera në peshore në këndar. Mos e lipni 100 denarë e 50. Apo, nga se kjo është gjuna, Allahu xhelalu urrej. Allahu e ka mbush surën Al-Baqara mas ajetit Kursi deri në fund të ajeteve, ketë për kamatën, ketë për pasurinë se si duhet drejtuar. Por çfarë arsye? Sepse hangmja, shkelja e hakit tjetër do shumë e madhe. Kjo smundje e kujna? Smundja e popullit Shuajbit vjetër. Kanë marrë mangët, e ka ranu peshorën vet me gjëra tjera. Dhe kanë bërë dallavera dhe mashtrime. Gjithashtu, prej smundjeve të popujve të kaluar është smundja e popullit të faraonit Egjiptit. Cila ka qenë ajo smundje? Smundja e fesadit në tokë me kryelartësi. A, me kryelartësi. E në rabbukumul a'la, tha faraoni, unë jam Zoti më i lartë këtu. Sikur që disa njerëz thotë, unë jam këtu më i lartë. Sun më aprish thot mu, kërkush. Ky o më i lartë, kërkush suni fol, kërkush suni këshillon, kërkush suni ka thënë se e ki gabim. Ki kiti i ban, a ki ban fesat, ki ban qregullime në tokë, ki ban shkatrime në tokë, ki helmon. Me gjitha ta menon sa du po mirë. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu për hipokritet në Kur'an, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, kalu innama nahnu muslihun, ala innahum humul mufsiduna, walakin la yash'urun. Tha Allahu Gjellë Gjellalu, kur ju thuat kriminelve hipokrit, mos e prish rejnin tokë, mos ban fesat në tokë, mos e prish sistemin e mirë në tokë, ata thoi nëjna të nu rem. Unë shabë dhe prish, atë unë jam të nu. A i prish ta, thot. A i fesat gjia, a i kriminele, a i prishti, a i faraoni me ndonë që atë unë rem. Rem, qafat e njerëzve, rem të i shkel njerëzve, që veç a i tjetë mirë. Sepse të a i sistem më mukon a i mirë, jo të tjerët. Nuk ka problem mu gjek një qytet, a i mukon mirë, thot, nuk ka problem. Nuk ka problem mi gjujt bombat atomike, nuk ka problem. Thot, na du të mu konë mirë, kushini ju? E kjo ishte e meta e kujna, smundja faraonit. Tha, e në rabbu këmul a'la, unë jam dhe zotë jo më i madhe. Apo, dhe a mund të paramenoni? A mund të paramenoni? Faraoni e ka rujt Musain, e ka rujt si e vlat, kur e ka gjet. E kini dëgju këtë rastin, se e ka gjet gryja vetë, edhe e ka morë faraoni ka dhënë ruje. Qatë shumë e ka dasht Musajn, që faraoni se ka dasht i kanë kolaj. Shumë e ka dasht. Andaj Allahu Gjellë tha, o Musa, të kena bo të dashur të njerëzit. Kejt njerëz e dojnë Musajn, a.s. Ne e dojnë a musliman, e dojnë të krishtert, e dojnë jehudit, kejt njerëz e dojnë Musajn, sallallahu a.s. Dhe e ka dasht i pari Allahu Gjellë Gjellalu. I stafej të keli nefsi, tha o Musat ku më zgedhë për veti. A i disa shumë e ka dash faraoni Musajnë,
Logjk zemrës e ka pas. Mirë po, kur ja preki smujën, reagoj. Kur ja preki smujën, kur tha mu më ka që Zoti, për me të kazu që unë jam pengamere, ti si e Zot. Mu më ka që Allahu i vërtet, që ti nuk je Zot. Tha o Musa, ma se shumë duhun e ti. O në të kumë rritë, tha i vogël. Mos ma moho, tha begatin që ta kumë ba. Ti unë të kumë gjithë në bunari, konë të tekë. Ma dha se të kam për zemre. Filoj dhe në fund. Kure paci Musa për një me, ka këtë pun. Musa tha mund ka qua Allahu gjelë gjelëllu. Atëherë qëfar, atëherë u mundu mi mja bo disa manovra. Në fund i tha unë të vras. Shiko shka shkon egoja. Edo. E në fund kër t'ja preksh egon, po dhune dhe vras për këtë pun. E kështu janë njerëzit egoista. Vrasin dhe presin dhe bëjnë që regullime në tokë. Por çfarë arsye? Se atyri ju ka prek egoja. Kjo smundje ishte smundja e faraonit. Faraoni cili tha, unë jam Zoti juve më i madh. Fa akhadahu Allah. Allahu gjithë është farëton. E kapi Allahu. Së ne kapë të kërkush. 80,000 ushtar, thot Abdullah ibn Abbasi radiallahu an, 80,000 ushtar janë qunë kam kër e ka liviz gishtin. Se atu lip dishka. 80,000 ushtarë, u ka një vogël. 80, paramenoj ti vetën karrike, 80,000 veta që në kam, kur të lëviz një shka. Ti duket vetja sultan, kur një gruje që odë në kam, ha, dhe, që ka përdo. Ti duket vetja shumë sultan i madhë, 80,000 veta në kam. E Allah, dhe, eha dhe hullah, e kapi Allah, u gjese se në kap të kërkush. O ruju, mës me të kap kërkush, se shumë keq i ki punë me Allah, unë gjele gjelalu. Nëse kërkush së në të kap, ka me të kap i madhlishmi. E qka tha Allah për kapjen e Zotit? Ha? E khdhu azizin muktedirin. Tha kur kapmi na, Allahu gjellu ala, tha na kapmi me takat të fort së në lëviz. Së mund shmi lëviz ati. Subhanahu wa ta'ala. E lusmi Allahu që Allahu më stabon për kibërlive, për e mendjem dhejve, për e njerëzve të cilët nuk kanë njerëzillëk, nuk kanë modesti, nuk kanë thjeshtësi, nuk kanë për ulje për para Zotit Gjellë Gjellale. Kjo është mundja e popullit të faraonit. Gjithashtu, prej smundjeve të faraonit ishte edhe mendjemasia, edhe të gjepburi, me ecë në tokë, me kibër. Me kibër i vesh të ushtarë të vetë, edhe i mobilizon të mirë, edhe bënte ceremonia. Sikur sot shka e quajnë shfaqje e kuvetit. Edhe a i bënte kësi manovra. Manovra, këshire që ka mune. E i thonë të njerëzve, Nili o jemi, Egjipti o jemi, Qatje që a i veni o jemi, edhe bënte kibër. Sikur që njerëzve da kini pakur i ka zonë, i ka një 200 metre e toke ka së provu Zoti, dhe që këshire. Këtë kjo e jemi, ja. Po këtë kjo që kuponal ka. Këtë kjo thot a e jemi, ja. Ka me ta morë Zotin. Ose ta mërë tokën, ose të mërë tije jetë toka. Zgjetë, cilën e do. Tokën, atije. Ska ma mirë se me lanë vetë. Si Muhammed a.s. E la vetë tokën, ja dha Allah i kitë tokën. Këtë një që kanë më arë në tokë, e kanë obligim me ngu Muhammed a.s. Se, sa je la për Allah. E Allah tha jona a toka. Naja jop na kujdojna. Naja jop na kujdojna. Gjithashtu, prej smundjeve të popujve të kaluar, ka qenë smundja e popullit të Hudit. Cila ka qenë smundja e popullit të Hudit? Ka qenë që mos me ngu kërkan. Mi ju dalë karshi si cëllit. Qofta i madh, qoft për nga mer, qoft i ndershëm, mi dalë karshi. Mos me ngue. Apo, edhe mi thanë, hajde bere qatë dënimin, që shtu i thëshin Hudit, alej salat e selam. O Hud, pisi kinis me këtë gjenem, Allah në dënon, hajtë thëtë, në dvejnë që i dënim. Kështu janë njërzit poshtër, kur bojnë hajgarë dhe me Zotin. Hajtë thëtë, në dvejnë që i dënim. Ama këta njërës ligë, veç pak mi audrith tokën e ndrojnë parimin, më njëherë. Jo me dhëtë na veç kem du popë muhabet? Muhabet me kanë, me Allahu Gjellë Gjellalu. Aba, andaj tha Allahu Gjellu Ala, hadha, mas ta gjeltu mbe. Kër ju vind të dënimi ju thonë të, që, a e lipët ma shpejt,
durane tash, shijane, isbiru, au la tasbiru. Ju thonë të Allahu Gjelluara, dhe ti të thotë në akhirat, si dush ban sabër, si dush më zban. E ke lip. E ke lip, a ke lip dënimin, jam arë dënimin. Andaj prej smundjeve të popojve të kaluar, cila është, është smundja e dalë e shkarqip e nga mardhve. Ju del karqiki, ki duke t'i fort, i del karqi Allahu, i del karqi regullove të mëdhojat Allahu Gjelluara. E lusme Allahu që Allahu të naruan, ja Rabbel Alemin. Andaj, këto janë armiqë të Allahu, të cilët ju kanë dalë karshi miqve të Allahut, për nga mbarve. E qka do më thonë me bo gjuna? Thot i bënë kajim el gjëzije. Me bo gjuna, do më thonë, mu rështu ka armiqt kundër miqve. Mu rështu me armiqt e Zotit kundër miqve të Zotit. Sëpse ato i kanë bo këtë gjuna. Ato i kanë bo këtë gjuna. Argument është hadithi që kanë zirë Imam Ahmedi, nga Abdullah ibn Omeri, radhiallahu anë. Do të kam dëgjuar për nga mberin tonë sallallahu aleyhi wasallem, duke than hadith. Ka than aleyhi salatu e selam, wa ju'ile dhilletu wa sagaru ala men khalef e emri. Ka than për nga mberin aleyhi salatu e selam, Zotja ka caktu mukan i vogël dhe i poshtër dhe i ligë, si cili del karshi urdhrave të mia. Kush i del Muhammed sa më kërshi? Allah e ka shkrujt më ka një vogël. Në surën el-Hujurat, në surën el-Hujurat, thotë Allah u gjilë gjelalu. Dë gjëjë këtë ajet, sepse e kemi paket fenomen të shumë për njerëzve edhe që i thonë vetës musliman. E ngritë zanin kundër Zotit, e ngritë zanin kundër pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e ngritë zanin kundër urdhave të Allah, bëntalje, tha Allah u gjilë në Kur'an, wa la tërfa'u aswatakum fauqa sawtin nabi. O ju musliman, mos zgaboni me ngrit zanin përmi zanin e pengamberit. A e diti kur i thu e vladit tanë mos janë ngrit zanin gjyshit, se kja maj madhë. Mos janë ngrit zanin, Allah i ka dhonë kitë njerëzimit, mos zgaboni me ngrit zanin përmi pengamberit zanin. Pse? Kitë pun të huqë ja u qoj. A falësh, a gjërana, a jabzeqata, kitë pun të huqë si qoj. Vesh me ngrit zanin e tonit. A para me në thot i bënkaj një me lëgjozije, mi shku kunder. Vetë zanin ka thonë, mëse ngritë zanin. Fol ka dale, fol qetë, se kjo Resulullah, i dërguri Allah. Po para me në mi shku kunder, me thonë, ku shabe ki? Si jam arë fjallën, Zotin arrujt. Kërkom brojtje prej Allahut, që Allah më zdbaje për atyne, që ti aqon zanin Muhammedit alayhi salatu wassalam. Kërkom brojtje prej Allahut, që Allah më smetaboti dashur Muhammedit alayhi salam. Aja maj miri për njerëzve. Qka ta për njerëzve? Tha kush do që i del kunder urdrave të mija, kam i unë gjit e liga, si nuk i ndahat. Pasaj tha, wa men të shebbe hebi kaumin fa ua minhum. Tha dhe kush i njar një popli ojo pitile. Kjo është smundja e popojve të kaluar. Kush i ban ato gjunae, i njar në tërve. Kush i ban ato gjunae? E kush i ban ato gjunae, jep izën me artë që ato ndëshkime. Kush i ban që ato gjunae, jep izën me artë që të ndëshkime. Kjo është prej pasojave të gjunave. Gjithashtu prej pasojave të gjunave është se gjunaj është sebep që me i ra pozita robit të Allah, me ra nga syni Zotit. E kjo s'ka ma keq. Thot Zotit jonë të bare kjo e tele në surën El Hajj, ajetit 18. Wa men juhin illahu fema lehu min mukrim. Thot Allahu të bare kjo e tele, thot atë çka e poshtëron, e përçmon Allahu, e ul Allahu Gjellë Gjellalu, atë s'ka kush e qonë më përpjet. Në njëri që e rëzën Zoti, kush e ngritë më ata? Kush e ngritë më ata? Sikur që është e kundër ta, kanë ngritë Allahu, kush e qonë më ata pesh? A mundë t'i kush me thonë, ajde t'ja ul një pozitën që tina, që e ka ngritë Allahu Gjellë Gjellalu, s'ka mundësi. Wa rafa në ala ka dhikra, Allah e ka ngritë peshën Muhammed Islam, a mundë e ul? Jo, edhe një njeri që e ullë Allahu, së në qonë kërkush në kam. Andaj gjunajt ullë të pozitë e Zotit. Kër ti bashkë Allahu gjuna, s'ki më vlerë të ajë, Zotin arrujt. Ska ma ketë se mëse pas vlerë të Zotit. Ska ma ketë se ti i qonë durët ka Allahu, ja Rab, ja Rab. A ma s'ki ti pozitë të ajë. Kanë dhënë djetarët, mos u bëm pi robëve, që ti kër i lipë Allahut, a i tjep me hangër. A e dikush kur kukat në këtë dunja,
ti e shun me të hangme. E di kush është ai? Hajvani. Hajvani, o, kur ai ku kanë, ti dhuna, ha, edhe shuj. A kjo nuk opozit. A ti kur e kini mysafir një njeri që ka e ndëron, e merë dhe e qëtë gretë venit, thu që, se unë e ndëroj, e përqafon, e kanë, e kesh, se nuk ka hajvanaj. E na, a thu këtë arapi pozitës, të Allahu Gjellë Gjellalu, që nuk kena qëtër pos me angë dhe me pi. Nuk kena me angë dhe me pi. Ama a kemi pozitë të Zoti, nëse bojmë bejnë Allahun, a dridhët qila, jo, a kemi pozitë të emri Zoti Gjellë Gjellalu. Kjo është ajo shka tha Allahu Gjellu Ala, wa men juhini Allahu, ka ne poshtërson Allahu, s'ka më dikush që ja i pozitët. Kjo është ajo që në kam përmejnë djetarët në këtë kontekst. Gjithashtu, prej pasojave të gjunajeve, cila është se gjunaj ja zvoglon gjunajin. E ban një gjuna një arash e të madhe, e ban tjetrin, ty zvoglu, deri sa mo gjunaj s'ka peshte aj. Gjuna, ka bim, deri sa thot, kur gjo nuk ka kjo? Jo, pun, jet, kështu jetohet, apo, deri sa, ka të smetuar Imam Bukhariu, nga Abdullah ibn Mesudi, radiallahu anhu, ka thënë Abdullah ibn Mesudi, vërtet besimtari, shikone, Allah në bofi besimtari, ja Rabbel Alamin, vërtet besimtari, ishe gjunahët, si një, gurit madh apo një kodër të madhe me një vend ka ibn alt je khafu en je ka alej tutot mos piben krije e ka bo një gjuna i ri për mi krije qështu si kodër thot veç ku të bjere të mzajnë rëdhuni se e kam bo një gjunajn i kam bo më katë Allahu gjile ja kam shkel urdhin hit se di që kam endod me muhe kështu o besimtar i dridhët zema andaj tha Allahu gjile gjelalu në Kur'an për besimtarët e ledhine ju tu në me atëu ata të cilët pi pare shka ju japë nana japin jo veç kaq vë kulubu hum vë gjile edhe zemrat ju dridhën a thu e pranon a thu e ban kabul a thu e taman a më zdu të me dhanë ma shumë kështu e zemra besimtarit e shë gjunajn edhe thot më spombjen kryje thot Abdullah ibn Mesudi vë indel fejra e njeri prisht më katar gjunacar që si ka frikë Allahun Gjellë Gjellalu, tha, aje shje gjunahin dhe gjunahat e veta si një miz që i ndalët të hunda, veç ja ban me dorë kështu, ajo fluturon. Qështu ishe gjunahat? Thot, kur gjove, thot, beman një asit të largoj me dorë në veqë, pse beban që ka së të madhe ti, thot, kamatën, pse ti beban që ka së të madhe muzikën, pse beban që ka së të madhe mos faljen e namazit, pse ti beban që ka së madhe zinajen, pse beban që ka së madhe zhveshjen, pse beban që ka së madhe mangësimin e peshore, e pastaj kur të venë ndëshkimi Allahu Gjellë Gjellalu, në mbesim të hutuar, që ka ndodhi? Kur të vinë smujët, që ka ndodhi? Kur të vinë belat, themi që ka ndodhi? A ne i kina bo gjunat madhit, Allahu Subhanahu wa Teala. A ne të Abdullah ibn Mesudi, kështu është gjunachari. A ne pripasoja gjunave cila është, të zvoglon gjunaj i gjunajn. Njërë është të madhe. Njërë është të madhe. Sikur që transmitohet se Ebu Bakr e Siddiku radiallahu an kaloj pra një njeri i cili sa po kishte hin islam. Sa po kishte hin islam. Dhe zakonisht keni pa njerëz që hin islam si ta mos nga bota perëndimore edhe bota e Aziz dhe Afrikës atje. Kur hin islam si ta mos njerëzit të mloj të shkolluar e kështu me radhë kër e pranojnë islamin momentet e para, ditët e para kanë shumë emocione. Vazhdimisht qajnë. Se e kupton se ka hin një begatit madhe dhe o konë dalalet dhe në humbje, o konë rrugës gjarmit, ka dalë rrugës gjenetit. Dhe fillojnë me kajt dhe me kajt. Nasë në kuptojnë, që pse ka ombe ki, unë e që të rodhë vetë, dhe jam musliman, ki muslimani kafës. Ki muslimani që li kur s'fale, dhe unë që të rodhë vetë kur s'kum kajt, dhe pse kanë ki, kështu i të gjojmë njës të dhanë, që ka ombe dhe pse atu kajt. Se aje ka kuptu një shka, s'ka ti se ke kuptu që 50 vjetë, nëse kena kuptu që 100 vjetë, që 500 vjetë se kena kuptu. Shka do më thanë më konë në gjadet Muhammedi sallallahu aleyhi sallem. E Ebu Bekr Siddiku kaloj pra një njeri të kaj, kaj ke shumë, sa kishin islam. Edhe undale Ebu Bekr edhe i dul loti. Qishton të Aisha për babën e vetë, dhe baba jam kanë shumë. Edhe aj kanë të shumë, po kure paket njeri, qka i tha?
Tha o mjerët na, edhe na e na kanë qështu një dit. Edhe na di në fillim atje, ka ishmi qështu. Kur hinëm sejfët e në islam, ka ishmi me të madhe se qka, qfar begatije e Zotit na mor me veti. Qfar begatije e madhe ardhë, pengamberi Allahut prej anës Allahut. Tashë sëm pëkajna, kur ki kajti? Unë e tik, të fundën erë, kur ki kajti? Kur ki kajti me dhonë, ja, rapa, thubi mi falë që do gjunaje. Se shumë gjuna, ku o problemi? Se na qëto grumën e gjunaheve, i zojna normalitet. Po dibe për shka me kajtë. Deri sa thoi njerëzit, o gjo i stikfar, po për shka me babe i stikfar. Kjo mo kiamet ketë. Kjo kiamet, ti nuk e ditë për shka me bo i stikfar. Lutë Allah, dhu do zotë, ndroma zemrën ketë. A ki po vetura kur ndrohet motori komplet? Kura i mjeshtë dhëtë, o dhe, ki motor zbanë mo, gjuje. Hiq, ti dhu mere me toje, smere me toje, thot kjo. Hiq, ndroje motorin komplet. Nëse s'mun është me ndruje, thot kërë, ndroje motorin. Na du të mindru zemra, se na du ditë për shka me kajtë. Tanë ditë në gjuna, edhe një stikfarë, kështu me gojë, stakfrullah, stakfrullah, edhe hajtë deri atje në punët tjera. E lusë për Allahun, Allahut në falë, ja Rabbel Alemin. Kjo është prej pasojave të gjunaheve. Gjithashtu prej pasojave të gjunaheve, që ka mënvejnë djetarët, që ka arë nga Mujahidi, nga nxënësi Abdullah ibn Abbasit, radiallahu, anhu vë ardhahu, është se kafshët dhe gjallesat tjera përveç njerëzve pësojnë dhe e shojnë të keqen e gjunave të bive të ademit. Sikur që ja shofin kajrin. Për nga meri jonë sallallahu alaihi sallam ka dhënë hadith. Për dietarin e vërtet, për dietarin cilu amëson njerëzve Kur'anin dhe hadithin dhe drejtësien dhe mirësien dhe rahmetin, ban istikfar kafsha edhe peshkin deti. Thot o zot fale filanin, o zot fale filanin. Kjo është fjala Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Nërsa Mujahidi ka than dhe gjithashtu ka arë nga Ebu Hurajra radiallahu an, ka than pulat e egra. Qiko pulat e egra që s'kan pun me njerëzit, s'ka than pulat e buta inel habara. Pse pulat e buta jo? Se pulat e buta ti ki që aty. Edhe pulat e egra, edhe kafshet prej shpendeve të egra, ha, te mutu fi wakriha min dhulm dhalim. Edhe ato shpente egra vdesin në për qerët e veta dhe në folet e veta nga zulumi, zulumqari dhe gjunaqari. Edhe këtë keqen e gjunajt e shojnë edhe e gërsirat. E si e shojnë? Si e shojnë? E shojnë, ka thanë Mujahidi, nga thatësia dhe mungesa e shijut. Ska shi. E ata thonë, thotë Mujahidi, kur e shojnë kafshët se s'ka shi, s'ka bullok, s'ka të mira, thonë, hadha bi shu'ni fi'li ibn Adem. Ka thonë, kjo për shkak të keqës që e ka bo biri Ademit. Derisa e malkojnë. E ka arë në trasmetim nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, se detrat i lipin leja Allahu xhelle xhelalu. Hini nëse ka mundësi, ma brenda në xhami, lartë shkete shprast xhamia, kush don me hip, mos rrin te dera, naltë shkete shprast, edhe naltë xhami si poshtë. Ndërsa ju që ka jeni këtu në për safët e para, ka hapësirën e shopi këtu, nëse ka mundësi me lëviz, nga se koha është eftoftë. Ka dhënë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, detrat që ne i shohim qeta, dhe ne jemi të sigurt ti fle mbrek det fle. Ka thon alayhi salatu wassalam, kërkojnë leje nga Allahu xhelal xhelalu. O Zot, na jep leje ti përmbysim bita Ademit. Për çfarë arsye? Se të bojnë ti gjuna ja Rab. Të bojnë ti gjuna, më jep leje ti përmbysi. Por Allahu nga rahmeti vetë thot jo. Jo. Nuk ju jep leje. Andaj thot Allahu te bareke ve teala, dhahara al-fasadu fil barri wal bahr. O shfaqur e keqja në tokë, qytetet të mdoja dhe në fshatra ku ka ujra. Bima kesebet e idin nes, nga të bëmat e bive të Ademit, nga të bëmat e njerëzve. E sikur Allahu ti merte në logari njerëzit për kreta gjunahat, ma të rake alejga min dëbë, zotalisht të asë një gjallis. Sikur Allahu të namirte në logari për këtë gjunahat, smet të kur gjanë tokë,
Por Allah u falë shumë, ja, fuan këthir, Allah u falë shumë gjunahe, e na merë në logari për një pjesë të vogër për i tëre, sa me e kuptu që na e na gjunacharë. Sa me e kuptu që e na gjunacharë. Andaj, prej, pasojave të gjunaheve është qëfarë, që bit e ademi qëfarë bajnë, e pësojnë kafshët, e pësojnë shpendët, e pësojnë edhe gjallesat e egra që jetojnë largë njerëzve, apo, me gjitha tanë nga të këqia të gjunaheve, nga se Allah u gjelluane ka boliqë. Çka ka gjuna që shkon për pjet, vjen të posh me ndëshkim. Me dozën çka donë Allahu Gjellë Gjellalu. Kjo dozë ku të zvrese posht, i përpshin krejt, edhe hajvan dhe ketë. A ke po kur bëhë tërmet ose vërshime, edhe hajvan të isha ati mrena. E një dit për ditve këtu i ka dzu kështu për nga mësam Aishës, Aisha tha, ja Rasul Allah, pra, së në kuptoj une, ketë në regull gjuna qartë, vjen, qojnë gjuna, vjen ndëshkim. Po ato njës të mirë, pse i merë? Ato njës të mirë, pse i merë? Tha, oj, Ajshe, ato janë mesin e tëne. Në këtë dunja nuk përjashtor të ligji. Ka thonë ata, rinjallën me një jetë e tjera në khiret. Ama në këtë dunja në përfshin ligji. Nga se ne e kemi të regu shpesh haditin e Mosram. Në jena sinanije, dykat, ku shdo që banë fesat, kejt e pësojnë. Nuk mundë në me thonë, hajtë se ato shka e shpojnë atje, ato vetë shojnë të keqen. Jo, edhe t'inalë të shetë keqen. Andaj ti dush me ka përdore, si shta pejgamberi alayhis salam. Nëse nuk e kapim përdore, fundoset ketania. Kështu është edhe dunjaja. Nëse ne bashkarisht nuk i ndalim gjunaat, fundoset tania. E na pasaj në ahiret duhet mi dao pasaj atje hesapët. Andaj prej të këqijave të gjunaeve është edhe ajo se njeriu lën shenja të këqija te kafshët. A lën shenja të këqija te evlatët? Po. A lën te bijtë vet? Po. Edhe te bijtë vet shkon gjunaj. Edhe të bitë edhe të nipat, edhe që konë gjunaj, vetëm nësë Allah u gjelëva do në mimbrojt ata, me dëvëshmërit që e kanë ata. Për ndryshe, gjunaj, shkonë gjuna pas gjunaj. Gjuna pas, pas gjunaj. Edhe të të Allah u të bare kjo e tjala, kur i malkon popu që farë dhëtë, umem, këte janë popu që kanë bo gjuna, bes pas brezi, kulle me dekhalet umetun, lanet u këteha, se herë që i një brez në gjenem, e malkonat tjetrin. Se kanë bo gjuna bes pas brezi. Sikur që është e zakonçme se njerëzit bit i ngjasojnë babalarve. Thotë çka ka babava baj edhe unë. Domthon e trashëgon gjunahin e babës. Elusme Allahun te bareke ve teala që Zoti on xhele xhelalu na largon ka të gjitha gjunahat, nga ato çka i dim dhe ato çka si dim, nga të dukshmet dhe të padukshmet. Elusme Allahun te bareke ve teala që Allahu gjunahat tona ti sheh me rahmetin e tina, jo me drejtsinë e tina. Elusme Allahun te bareke ve teala që Allahu xhele xhelalu na mbulon me falin e tij të madhe. Elusme Allahun te bareke ve teala që Allahu xhele xhelalu na trajton me butësinë e tij të madhe. Elusme Allahun te bareke ve teala që Allahu xhele xhelalu na mundson që të mbushim fletët e jetëve tona me iman, me vepra të mira, me rizalok të Allahu xhele xhelalu na largon nga hidrimi i tina, nga gjërat të cilat e hidrojnë Allahun te bareke ve teala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.